Vetëm dy ditë pas vendimit të kryesisë LDK-s që e rrëzoi atë nga posti, Nexhat Daci ka deklaruar se nuk e pranon këtë vendim dhe nuk do të lërë detyrën e tij. Madje Daci ka akuzuar diplomatët amerikanë se kanë influencuar në heqjen e tij nga posti kryetarit të parlamentit. Njoftimi për dorëheqjen e tij erdhi në një ditë me largimin e kryeministrit Bajram Kosumi si pjesë e ndryshimeve politike me propozim nga koalicioni i qeverisës kosovar LDK-AK. Daci ka thënë se largimi i tij është orkestruar nga diplomatët amerikanë në Kosovë gjatë një prononcimi për të përditshmen kosovare ekspres. Ai ka thënë se është bërë pengesë e interesave personale të disa shtetasve amerikan, por pa dhënë emra. Daci është shprehur se emërimi i tij është bërë nga ish presidenti Ibrahim Rugova, ndaj ai nuk do t'jap dorëheqjen. Ndërkohë, përfaqësuesi i zyrës amerikane në Kosovë, Philip Goldberg, ka mohuar këto akuza duke thënë se ndryshimet në qeveri dhe parlament janë bërë me vendim vetëm të partive në pushtet. Këto ndryshime ndodhen vetëm 10 ditë pas fillimit të bisedimeve të para të drejtë për drejta mes Prishtinës dhe Beogradit mbi të ardhmen e Kosovës.